Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes drejtoreshës së muzeut të gjethit që çnjihet, është Etleva Demollari. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit që i thjesht në studion ton, po si është interesi? Ka interes për muzeun? Po, muzeu Kombëtar Gjethi është hapur më 23 maj 2017, është muzeu më i ri në Shqipëri. Dhe duhet të them që ka interes, deri tani numri i vizitorëve ka qenë rreth 11.000, nga këta 4.700 të huaj dhe 6.300 vendas. Pra, siç e shikoni, edhe interesi i publikut vendas është shumë i madh, jo vetëm i atyre të huaj. Është një nga gjërat më interesante në Tiranë për një vizitor të huaj që vendos të shojë Shqipërinë. Të muze, historia që ai mban. Sigurisht, për të huajt është periudha e regjimit komunist është një nga periudhat më interesante në Shqipëri, sepse për vetë faktin se Shqipëria ka qenë e izoluar dhe ka një interes të madh për atë periudhë, të cilën ata nuk e njohin. Por siç mund të them, nuk është vetëm për të huajt, por është gjithashtu edhe për vendasit. Po, sepse ne jemi duke parë pamjet janë edhe të rinj, të cilët duke nga pamjet. Të moshave të ndryshme, të shkollave, universiteteve të ndryshme që vinë, çfarë bëjnë, çfarë ndodh konkretisht? Po, fokusi i punës tonë është jo vetëm turistët e huaj, siç thatë ju, të cilët janë natyrisht në vëmendjen tonë gjatë sezonit turistik, por jashtë sezonit turistik, fokusi i punës është brezi të rinjve. Duke e bazuar në një statistik, një sondazh që ka bërë OSBE-a në dhjetor të 2016-s, rezulton se brezi i ri nuk e njeh regjimin komunist. Duke parë gjithashtu mungesat që ka në kurrikulat mësimore, ne jemi përpjekur të organizojmë aktivitete edukative pikërisht për të mbushur, si të thuash, këtë hapësirë. Si funksionon, si afroni brezërin? Vinë ata me projektet veçanda, apo jeni ju që i ofroni, i tregoni? Është muzeu që organizon programe edukative. Kemi, dhe këto programe janë periodike, pra çdo javë, çdo të enjte, ne kemi një program i cili titullohet Kujtojmë për të mos harruar. Ky program konsiston, natyrisht, në fokus ka klasat e 9-ta dhe klasat e 12-ta, të cilët, pra shkollat 9-vjeçare dhe të mesme, të cilët të bëjnë në programin e tyre mësimor regjimin komunist. Dhe përveç vizitës që ne i ofrojmë me guidën e muzeut, në fund organizojmë dhe një takim me një të persekutuar, me një dëshmitar të kohës, i cili tregon, i cili ka vuajtur gjatë regjimit komunist, dhe tregon historitë e tij vetjake, në mënyrë që impakti tek të rinj të jetë akoma më i madh. Pra ata mos mësojnë për diçka abstrakte, le të themi, e prekin atë periudhë që mësojnë në shkollë, e prekin konkretisht përmes elementeve aty. Ka nga ata të rinj të cilët nuk kanë ardhur ende për ta parë. Pse mendoni se duhet vinë ta vizitojnë këtë muze? Natyrisht, ne organizojmë klasat të veçanta, pra janë mësu... Me gjitha jemi munduar që të përhapemi në për të gjitha shkollat e Tiranës, të paktën, po kemi pasur dhe nga rrethet, sepse ka pasur interes. Pra, mësues apo drejtor shkollash të cilët kanë marrë vesh për këtë program, na kanë kontaktuar më pas edhe janë futur dhe ata, janë bërë pjesë e programit. Tash, për ishtë ofrohet falas apo me parë? Po. Është falas? Po. Pra, ky program që ne organizojmë është falas. Por, në rast se më pas mësuesit e historisë e shohin të nevojshme që për t'ua ngulitur nxënësve më mirë këtë periudhë, ata mund të vinë edhe natyrisht. Ne kemi një ka çmim tjetër. Po, ka çmim. Ne kemi kategori çmimesh të biletave të ndryshme. Dhe për studentët dhe nxënësit ka një kategori më të ulur. Si kudo. Tani si është niveli? Ju jeni vetë, i shoqëroni vetë, i shihni çfarë mungesash kanë? Apo janë totalisht të pa ditur? Ne i pyesim dhe në fakt ne kemi organizuar dhe një pyetësor. Për të cilin nuk mund t'ju jap përgjigjet, sepse ende nuk i kemi përpunuar. Jemi në fazën e përpunimit dhe në fund, kur të mbaroj viti shkollor, ne do t'i përpunojmë dhe do dalim me këto statistika, por ajo që shohim është se, dhe i pyesim, nxënësit thonë që në familjet e tyre nuk flasin
nuk i kanë ditur këto krime të komunizmit, të cilat pasqyrohen aty në muze, përveç pajisjeve të ndryshme të sofistikuara, ju e dini, të cilat po, ata nuk kanë dëgjuar ndonjëherë. Dhe janë të surprizuar nga... Mund t'i shikoni edhe në foto, sepse shumë nga fotot, do me thënë... Kanë impresione. Mund t'i shikoni që janë ato... Ka një loj shtange, një loj reflektimi. Po studentët, se ka dhe një... Kam përshtypje në vinë edhe studentët të universitetit. Po, kemi organizuar dhe disa aktivitete. Pra, kjo ishte një nga programet që ju thash dhe që bëhet çdo javë çdo të njëjtë. Ndërsa, kemi një tjetër program edukativ që quhet Mbresa. Kjo bëhet me nxënës të përzgjedhur që kanë pak talent artistik, në cilën do fushë. Okay, ftohen dhe pastaj, prandaj kemi quajtur Mbresa, në fund të vizitës së tyre të shprehin në mënyrë artistike atë që ata kanë ndjerë, në formë eseje, në formë pikture, në formë instalacioni, në formë video, pra çfarë do që ata... Pra nuk është thjesht një muzej i thjesht i ftoht ku ti shkon, e shikon dhe ikën, po të bën pjesëmarrës. Unë do të thoja, ndoshta edhe pa modesti, po është një muze i cili është shumë i veçantë, është shumë interesant, dhe unë mund të thoja, jo vetëm këtu në Shqipëri, sepse është muzeu më i ri, më modern, por është jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rjetin e Ballkanit. Unë jam pjestare në bordin e rjetit balkanik të muzeve dhe është, janë përshtypjet që më japin dhe kolegët e mi, është një muze të për i veçantë. Duhet jemi krenar. Po, duhet jemi krenar për këtë muze. Kush janë, cila grupë moshë është më tepër që vjen e frekuenton? Përveç programit të shkollave që të rinjt, ne i marim, i sjedhim, i afrojmë edhe në si pjesë edukimit. Ka grupë moshë tjetër që ju vinë re që ka një fluks të shtuar, që kanë kuriozitet? Ndoshta dhe nostalgje. Po... Ka nga ta? Po ka edhe... Pra moshat janë të ndryshme. Për shumbull të rinjt përbëjnë 25% të... Fluksit. Të vizitorve tanë, po. Dhe pjesa tjetër është janë ose të moshuar ose mosha mesatare, 25-10. Dhe me thënë... Nuk mund t'ju them cili grupë... Ka një moshë që është që dominant moshë. Por duhet ardhur, duhet parë. Pa tjetër. Është një nga muzeet që duhet nga bëjë krenar, pavarësisht të shkuar asë dhimsh me tonën, me gjitha të shkoni shjeni se mësoni diçka. Është nga pak gjurmë që ne kemi nga shkuar, sepse në këto vite tranzicion jemi përpjekur që të zhdukim, të eliminojmë gjithçka, pa edhe në ato blerën që i takonë. Natyrisht, është një muzeet cili është në... Në këtë përballjen që po kemi ne tani që shoqëria jonë, në përballjen me të kaluarën komuniste, është një muze që mendoj unë se jep një kontribut të çmuar, ku faktet, natyrisht është faktet e dhimbshme, është një periudhë e dhimbshme ku një pjesë e shoqërisë tonë ka vuajtur shumë gjatë asaj periudhe, por jepen në një mënyrë, unë do të thoja në një mënyrë elegante. Kombinohen ato pajisjet e sofistikuara të përgjimit të përdorura në atë periudhë. Ato fakte të rënda, të torturave, apo të krimeve të kryera gjatë periudhës së regjimit komunist, edhe me interaktivitetin, sepse në shumë nga dhomat, vizitori është i përgjuar, edhe është i njoftuar për këtë, për të ndjerë atë atmosferë, jo vetëm që duhet të thënë se atmosfera ndihet sa po hynë në muze, sepse vlera më e madhe e ati muzeu është vetë muzeu, është vetë objekti, godina, që është godina autentike, vëndi ku ka qënë drejtoria e sigurimit shtetit. Për ju personalirë, si është të drejtoni një muze të tjilë? Për mua ka qënë një sfidë, në fakt është një sfidë. Mbartë edhe një vlerë emocionale të veçantë për shkak të historisë që ka ky muze, që është deri diku e dhimbshme, gati e dhimbshme. Patjetër, ka vlerë, ka shumë ngarkesë emocionale. Patjetër. Ne të falenderojmë, apo? Është kënaqësi dhe u shpresoj që të vazhdojnë sa më shumë këto programe dhe të ketë sa më shumë fluks vizitorës, sepse minimalisht do të kuptoni paksa se që ka ndodhur në atë kohë dhe më shumë pastaj do të reagoni duke krijuar edhe ato impresionet duke hedhur në ato për çfarë keni talent. Pak reklam dhe kthehemi të flasim për tjera çështje.